Mirë po, po jeton dhe me familjen gjithmonë për... referuar këtyre informacioneve që vinë nga mediat austriake? Apo? Fakt, do të thotë janë informacione të cilat vinë direkt nga media serioze austriake, të cilat kanë raportuar saksisht edhe pas ekspertizave dhe hetimit të menjershme që kanë bërë organet e sigurisë në Austri, pra që kanë vizituar menjëherë vendin ku ka jetuar ai person. Pra jetonte me familjen apo jo Abedin? Gjithmonë referuar këtyre mediave, apo nuk jepet kjo dhënë? Jo, jetonte me familjen. Jetonte me familjen, ndërkaq përgatitjet për ta shkaktuar këtë sulm terrorist, sipas këtyre mediave thuhet që mjetet eksplozive për të përgatitur një bombë, i ka marrë nga vendi i tij i punës ku ka punuar në një kompani të metalit, një firmë që kanë punuar me metal dhe nga aty ka arritur të siguroj mjete përmes të cilave të përgatisë edhe materialet për një bombë eksplozive pra për të shkaktuar një sulm terrorist. E qartë, falenderoj shumë Abedin për gjitha detajet që na përcollën në dy CNN. Faleminderit Bruna, ishte kënaqësi.